morem. Jo, nuk jam këngëtare, por ky varg më shqetësuar që ta them, pasi tani fillon një edicion i veçantë. Edhe më në fund po fillon kështu konkursi i të bukurës ndër të bukura. Shtoj zëvallje e bytyqit e 2019. Meriton një duar trokitje? Po të fort! Idejnë e këti konkursi e hodhi vajza bytyqase Gjane i Veraj, të cilën unë e përshëndes fort, jo vetëm në emrin tim, por edhe në emrin tuaj. Në këtë moment, nuk do ishte keq edhe një duar trokitje tjetër. Antari i shoqatës Bytyqi, në mbështetjen e shoqatës Bytyqi, me kryetar Zotin Agron Gjedia, dhe me sponsorizim të birit e Bytyqit, të ndëruarit, i cili nuk ka shumë qetë kja përmendim emrin, po ne doja themi me zët lartë, Zotin Ram Gecaj! Duke falëndëruar jurin e ndëruar, që kemi prezent të cilin të e prezentojmë më vonë, duke ju falëndëruar dhe ju, presim pa humbur kohë shtoj zavallet tona të bukura në tingujt e bukur të Bareshës.
Tiranës ka. Por këtë bukuri që na e shfaqen më shumë në këtë krahun këtej, tani do t'i dyrohen që t'na dalin këtu në shesh. Do t'i ndjekim tani vajzat. Sërish, unë nuk do të them titull këngë, sepse duke qenë se po më ndrojnë, pjesë në një valle. Yeah.
Në asnjë vend të Evropës pa qenë edhe balltare. Prandaj provuam pak vajzat.